Komisioni Pavaruri I Kualifikimit vendosi sot të shkarkoj nga detyra gjyqtarën e gjykatës së apelit të Tiranës Fatmira Ajdari. Vendimi I zgjeruar pritet të dalë pas disa javësh, por vlerësohet se ai erdhi prej pasurive të pajustifikuara të zonjës Ajdari dhe pas revokimit të dy vizave amerikane për udhëtimet të saj drejt Shteteve të Bashkuara. Gjyqtarja e apelit të Tiranës Fatmira Ajdari u pyet të hënën nga Komisioni Pavaruri I Kualifikimit për transaksione me pronat për ndërtimin e një pallati 10 katësh pa leje, për një ullishtje në durës dhe për bilancin negativ të pasurisë që shkon në rreth 500.000 dollar amerikan. Në komision u përmendën një sër pronash që nuk janë deklaruar asnjëherë prej saj. Po ashtu zonja Ajdari u vlerësua sipas komisionit se nuk ishte deklaruar revokimin e dy vizave nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Relatoria tha se zonja Ajdari nuk I deklaroi dy vizat amerikane si të revokuara duke shënuar në formular se nuk I ishte refuzuar hyrja në vendet e Bashkimit Evropian apo të Aleancës Atlantikut. Ajo citoi ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një deklaratë sipas të cilës ambasada e Shteteve të Bashkuara I merr seriozisht akuzat për korrupsion dhe do të vazhdojë të shqyrtojë vizat dhe aplikimet për vizat të zyrtarëve të drejtësisë me vëmendje të shtuar. Zonja Ajdari tha se nuk ishte në dijeni të revokimit të vizës amerikane para datës së dorëzimit të formularëve, ndërsa dha shpjegimet e saj edhe mbi pronat e shtuara në vite, mes të cilave 12 apartamente dhe 3 dyqane në një pallatë të ndërtuar pa leje, dhe veprimet e ndryshme financiare që lidheshin me lokale dhe ndërtime. Fatmira Ajdari nisi karrierën e saj si gjyqtare në vitin 2003 në gjykatën e Tiranës dhe pas 10 vjetësh në 2013 u dekretua nga presidenti si gjyqtare në gjykatën e apelit të Tiranës. Zonja Ajdari ka të drejtën e ankimit në Komisionin e Pavarur të Apelimit. Sipas treguesve të deritanishëm, asnjë person që është ankuar në KPA për shkarkim nuk e ka ndryshuar dot rezultatin pasi standardi I Komisionit Pavarur të Apelimit, sidomos për sa I përket pasurive të pajustifikuara, është shumë më I rrept se sa ai I Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.